Jemi rikthyer, jemi rikthyer miq të dashur dhe tani do shpjegojmë misterin sepse ju pyetëm që në 700 se cili është kujtimi juaj nga matura, sepse do të flasim patjetër për maturën shtetërore, atë moment aq të rëndësishëm, është më rëndësishëm se zgjedhjet, se është çdo vit, por është për jetë vdekje, për një ushtrim me të rinj që përballen me momentin e rritjes që i mbyllin dhe i lajnë duart me arsimin e detyrueshëm publik dhe pastaj fillojnë këto angarirat e universiteteve, karrierave, punërave dhe halleve. Mbi gjitha është me mua në studio një personazh i njohur, ndoshta jo në nivel showbizi, por patjetër në nivel arsimor, drejtoresha e gimnazit Partizani Luiza Mustafaj. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të gjithëve. Drejtoreshat quhen Zysha, që mund t'ju thrasë Zysh për shkakun? Po patjetër, ne jemi edhe mësuese Zysh, në fakt na pëlqen, na kënaq veshin sepse tek e fundit profesioni ynë ai është. Duhet kishit filluar pushimet, por janë provimet e maturës që nuk i lënë kur këto gjëra të jenë kështu. Jo pse duhet kishim filluar pushimet, ne e dim që në fillim që pushime për ne von vin. Si janë këtë vit provimet e maturës? Provimet e maturës këtë vit në fakt janë më pak, sepse kemi një provim me zgjedhje më pak. Gjithë vitet e kaluara matura shtetërore ka patur dy provime me zgjedhje. Këtë vit e din të gjithë në fakt që kemi një provim me zgjedhje. Kështu që gjithsej bëhen katër. Letërsi, matematik, anglisht dhe lënda me zgjedhje. Ndërkohë, këtë vit ndryshe nga vitet e kaluara janë si më të trajnuar, po më duket mua është perceptimi publik të paktën që i gjithë komuniteti i nxënësve dhe i mësuesve si u e kanë marrë më me një lloj qasje gati militareske këtë punën e provimeve të maturës, janë më të përqendruar, më të thjellë se çfarë duhet mësojnë, çfarë duhet lënë pas dore, pak në sa të paktën kur ka qenë brezim në thjesht mësonim të gjitha çat ishte para. Në fakt që në vit ka shkuar drejt një profilizimi. Që në vitin e parë të gjimnazit, nxënësit e din me çfarë do të përballen në maturë. Okej. Vona ta vendosin për lëndën me zgjedhje, por letërsin, matematikën dhe gjuhën e huaj kanë kohë tashmë që janë familiarizuar me këtë fakt dhe sigurisht që përgatiten që në vitin e parë që në maturë të mos përballen me gjithë programin në të njëjtën kohë. Ndërsa për provimin me zgjedhje e vendosin në vitin e fundit se cili do të jetë ky. Dhe sigurisht që bashkë me ne fillojnë përgatitjet që ata të jenë gati për provimin me zgjedhje. Ndërkohë, e parë nga jashtë për ata që i kanë larë duart me provimet e tyre të maturës dhe për komunitetin e prindërve, duket ose perceptimi është krijuar sikur ka pasur shumë ndryshime këto vitet e fundit, jo ndryshimi kurrikulave, jo kur u bë 1 orë 90 minuta etj etj, a kanë pasur këto ndikim te provimet e maturës dhe a kanë krijuar ndopak konfuzion për nxënësit, sidomos dhe për vetë stafin pedagogjik? Nuk e di si perceptohet nga komuniteti jashtëm, por ne që jemi çdo ditë të përditësuar me të dhënat edhe me të rejat, nuk na duket në fakt sikur ka ndonjë konfuzion. E vetmja gjë e re këtë vit është ajo që ju thash, që është provim me zgjedhje dhe mënyra e re e korrigjimit të testit. Por dikush nga drejtoria e provimeve, nuk e di si quhet ai institucioni që kemi pasur në studio në fakt, na tha që edhe vetë testi është modifikuar disi për të parë më tepër logjikën që kanë. Është modifikuar në funksion të kurrikulës. Po sigurisht. Sepse kjo kurrikul është kurrikula në bazë kompetencash dhe nxënësit sigurisht që janë praktikuar gjatë 3 viteve të gjimnazit me mënyrën e perceptimit të këtyre njohurive. Dhe perceptimi këtyre njohurive tenton tek zbatimi te kurrikula me kompetenca që tenton të zbuloj kompetencat që fëmia ka mësuar gjatë 3 viteve të gjimnazit. Pa, dhe në varësi të kësaj, edhe natyra e pyetjeve shkon drejt faktit që ne duhet të zbulojmë tek nxënësi aftësitë që ai ka mësuar gjatë këtyre 3 viteve. Pra kryesisht në zbatim të kompetencave. E kuptoj këtë, por kam vetëm një frikë madh dhe një pyetje. A mos ndoshta, duke qenë se janë kaq individuale kompetencat e gjithsecilit, a mos ndoshta një provim në shkallë vendi për të gjithë bashkë në të njëjtën ditë krijon pak vështirësi që të gjithë të diferencohen dhe të identifikohen, apo edhe vetë korrigjimi pastaj e merr parasysh këtë proces? Nëse i referohemi provimit par, provimit të gjuhës angleze që tashmë ka përfunduar, maturantët realisht ju këtë mund ta evidentoni edhe nëse dilni bëni intervista me ta, ishin shumë të qetë pas provimit, sepse realisht pristin të përballeshin me diçka më të vështirë dhe pas provimit të gjithë uni bash të qetë. Dhe kishin punuar më shumë se ç'prisnin, që do të thotë që tendenca është në nivel mesatar. Pra, niveli i përgjithshëm i tezës është niveli mesatar, por që diferencimet bëhen sidoqoftë.
sigurisht që bëhen diferencimet. Ka pyetjet veçanta që bëjnë diferencimet. Por përgjithsisht teza përmban pyetje edhe për nivelin e ulët, edhe për nivelin mesatar dhe pak mbi mesatar. E kuptoj. Kur është provimi tjetër? Cili është? Nesër, çuna dhe gosta. Qartë, qartë. Nesër kemi letërsi. Nesër pas kemi letërsi, lënda ime e preferuar në fakt, kam qenë i famshëm në letërsi, kam marrë top 5 me grushta aty në letërsi. Edhe kjo nuk më pengoja madh ti futesha gazetarisë. Sidoqoftë, çfarë do të kemi parasysh të paktën gjimnazistët e Partizanit dhe të gjithë Shqipërisë, ata që po ju ndjekin për nesër? Për nesër, ajo që unë këshilloj është ruajtja e qetësisë, sigurisht, sepse provimet vërtet janë në një moshë fare të re, por vendosin shumë për të ardhmen e tyre. Okej. Dhe përsa i përket letërsisë, meqense unë jam mësuese letërsie, do t'i rekomandoja të gjithë nxënësve që të gjithë maturantëve që të lexojnë me kujdes pyetjet. Me kujdes pyetjet. Sepse pyetjet brenda tyre kanë një farë orientimi drejt përgjigjes së saktë. E kuptoj. E dyta, të lexojnë me shumë kujdes fragmentin, sepse ne vazhdimisht u themi nxënësve, brenda fragmentit kemi një pjesë të mirë të përgjigjeve. Dhe nëse lexojmë me kujdes pyetjet dhe i referohemi vazhdimisht fragmentit dhe njohurive që kemi marrë, kemi pra natyrë pyetjeve është e tillë që të orienton drejt përgjigjes së saktë. Për shembull, po jap një shembull konkret për të ndihmuar maturantët. Të kërkohet që në paragrafin e dytë të fragmentit të gjesh dy epitete. Okej. Okay. Një pyetje shumë e thjeshtë. Okej. Okay. Dhe maturanti i shkujdesur i gjen dy epitete, por i gjen në paragrafin e tretë. Sigurisht që nuk i merr pikët. E kuptoj. Shqyze, vetëm qëtësi. Pyetja është orientuese. Shumë qëtësi, lexojeni me kujdes çdo pyetje dhe gjithë fragmentin, dhe mos lini asnjë pyetje pa bërë. Dhe si e re e këtij viti, asnjëherë ajo që e bëjnë gjithmonë maturantët, bëjnë një shigjet dhe thonë, shife në faqen tjetër, vazhdon pyetja 2. Jo, sepse nuk do të quhen si përgjigje të sakta, pra gjithmonë brenda fragmentit, brenda pjesës së lënë, dhe së treti, asnjëherë mos e lini pa bërë esen. Kjo është porosia standarde e gjitha mësuesve të letërsisë. Në ese gjithkush mund të shpreh diçka duke i referuar temës, kështu që esen asnjëherë bosh. Esen dhe siç kemi thënë, nëse shprehni atë dhe dashurinë e saj, gjaj keni 2 pikë më shumë. Ndërkohë, përmbajuni temës. Bësha ka mos qenë flasni. S'kam lidhje me provimet mature. Çfarë masa ka marr Partizani për këto provime mature dhe kur mbarojnë? Provimet mbarojnë datën 24. Okay. Pra nesër është letërsia, në datën 17 është matematika dhe në datën 24 është provimi me zgjedhje. Kuptoj. Gjimnazi Partizani në radhë parë ka menduar që ti përmbahet rregullore së maturës shtetërore, duke krijuar ambiente të rregullta, të qeta për maturantët e vet. Së dyti, jemi kujdesur shumë për një detaj, për shembull, që ne nuk e kemi kaluar maturantët katet e sipërme, por jemi kujdesur qetërim sepse është periudhë e nxehtë tani, edhe maturantët duhet të jenë të qetë, të mos ngacmohen qoftë edhe nga temperaturat e larta. Në po i mbanin katet e para. Po, në katet më të freskta. Okay. Pra, një nga gjërat që çdo drejtor shkolle duhet mendojë është se si për ambientet që siguron të zgjedh gjërat më të mira për nxënësit e vet. Sidomos për maturantët që të shkretët kanë periudhë stresuese kjo. Megjithatë duhet edhe patjetër do flasim për një nga temat më të nxehta ndodh në çdo vit kur janë provimet e maturës, fluturojnë tezat nga gjitha anët, madje i gjen edhe nëpër ca Facebook që shumë të famshme këto tezat e provimeve, dalin, s'dalin, si dalin dhe çfarë bëni ju si përballeni me këto tentativat për kopje dhe për tezat të cilat në fakt e shtrëmbrojnë garën. Nuk e di sa qëndron ajo shprehja që ju përdorët, fluturojnë tezat. Okej, okay, metafor. Ideja është që ne kujdesemi shumë, është detyra e administratorëve në fakt. Okej. Okay. Jo e drejtorit të shkollës, sepse drejtori i shkollës sistemon nxënësit dhe largohet nga ambienti i provimit, dhe është detyra e përgjegjësit edhe administratorëve që të kujdesen për këtë gjë. Nga ana jo, ne i porosisim maturantët që të mos kenë telefona. Në asnjë mënyrë nuk merret telefoni me vete dhe nëse bllokohet tek hyrja gjatë kontrollit, bllokohet. Ka dhe kontroll tek hyrja. Patjetër që ka kontroll tek hyrja. Okej. Okay. Po kështu funksionojnë zhurmuesit, detektorët. What? Dhe zhurmues detektor. Po. Të provimit maturës. Po sigurisht, ka disa vite kjo. Okej. Okay. Jo se më kishte humbur kjo, s'kam njohur as maturant këto kohë.
Që ta di zhurmuz detektore, frikshme. Po janë disa aparatura të vogla që vendosin për të bllokuar valët dhe tek dera ka një mënyrë kontrolli. Okay. Po, që por për shembull provimin e kaluar të anglishtes, unë nuk gjeta dot gjatë kontrollit asnjë telefon, sepse normalisht maturantët ishin porositur që është një pikë rregullore së maturës shtetërore që nuk lejohet telefoni, kështu që ose kishim fshehur shumë mirë dhe respekt. Jo, jo, s'bëhet fjalë. Dhe realisht në fakt maturantët e dinë shumë mirë se me çfarë penaliteti përballen nëse kapen me telefon. Sigurisht rrezikojnë shumë. Sigurisht, kështu që nuk bëhet fjalë. Nëse ndodh që teza të publikohet, përgjegjësinë e mban realisht në gjykimin tim, nuk duhet përgjegjësuar. Por jo, kemi dëgjuar shpesh si nuk duhet përgjegjësuar si fakt, por nëse duam të jemi korrekt, unë mendoj që si çdo shkelje administrative duhet përballet me një hetim dhe gjenden personat përgjegjës, dhe mos abuzohet me këtë gjë. Sidomos kur qarkullojnë këto teza, çfarë impakti ka te mbarvajtja e një provimi, qoftë për një klasë apo për një shkollë të vetme? Atëherë ne nuk na ka ndodhur asnjëherë në gimnazin Partizani, por duke u referuar informacioneve që kemi, po e kemi parë këtë gjë të thuhet, e kemi dëgjuar rreth rrotull, nuk di sa e sakt mund të jetë, sepse realisht pasi teza del pas përfundimit orar rezultar të provimit, mund të jetë një fakt i manipuluar, prandaj po them që duhet të jetë një fakt që të përballet me një hetim administrativ si çdo shkelje tjetër e çdo rregullore. Dhe mbi të gjitha, fëmijët duhen lënë ta bëjnë me qetësi atë far provimi se ai është thelbi. Do doja të dija nga provimi i anglishtes që u zhvillua javën e kaluar, çfarë problematika është nxorrur dhe çfarë kuptuat që diçka mund të ndërhyjet dhe të përmirësohet? Çfarë pat? Çfarë vutre? Po unë thash që pas provimit nxënësit ishin të qetë. Që do të duhet të vazhduar në të rrugë. Dhe në fakt ajo çfarë duhet di çdo kush është që provimi mat një urit reale të gjithkujt. Dhe nuk duhet kemi pritshmëri më shumë se sa kjo gjë. Dhe kur ne kemi pritshmëri, për shembull, po marr një rast në gjuhë vulgare, që nëse ne kemi pritshmëri të kopjojmë dhe nuk kopjuam, atëherë s'mund të themi që shikon se gjërat nuk shkuan mbar. Pra, secili dhe prindrit e din këtë gjë dhe unë jam e sigur që edhe prindrit u japin po këtë porosi fëmijëve që bëni ato që dini, mos tentoni të kopjoni, pra tregoni kujdesëm. E gjithë puna në fakt është para përgatitja sigurisht, për provimin. Sigurisht. Pra gjithçka varet nga para përgatitja, nga puna e 3 viteve dhe nga para përgatitja e sezonit. Okay. E konsultimeve që bëhen e përgatitjeve individuale dhe ky është treguesi që çdo kush duhet ta ketë në mendje që përcakton notën reale të çdo kujt. Dakor, po ndërpresim pak diskutimin për maturën shtetërore, duke qëndruar në maturë, më kujtohet që shoqëruesi im, i cili bëri çdo gjë që unë të shkoja me të në maturë, në mbrëmjen e maturës, po kërdi fare. Mesazhi të mërshëm këtu në 69992646, miqtë dashur, ç kujtime keni nga matura juaj, çfarë ju kujtohet dhe nga ajo periudhë simpatike? Tani do ju rigjiroj juve këtë pyetje, zonja Mustafaj, kur ju ishit maturantë, çfarë mbani më nga matura, nga periudha provimeve apo nga festa e maturës, nga mbrëmja? Ne ktheve. Në fakt unë kam mbaruar maturën time në vitin 1994. Yll si vit, Tirana e bukur atëherë. Lek sheshit. Dhe në fakt nuk ka qenë kjo frym. Realisht s'kishte klabe. Realisht maturantët e tanishëm unë i kam shumë zili. Okay. Sepse ne u krijojmë gjithë kushtet që ata ta shijojnë maturën. Realisht po unë personalisht pas pak për këtë, më tregoni tuaj atë që bëri më. Unë personalisht nga që çdo vit bëj një mbrëmje mature. Nuk jam si ju. Dhe kjo gjë, realisht ne u jemi shumë mirënjohës nxënësve tan, sepse duke jetuar çdo ditë me ta, ne po thuaj se jemi si ata. Pra okay. Po të shikosh një mësues, është ka shumë tipare të një adoleshenti. E kuptoj. Po, në mënyrën si sillet, në mënyrën si flet, në mënyrën... Sigurisht që ka edhe shumë ndryshime, por që në ndjesitë e brosme ne jemi shumë afër tyre, dhe jemi mirënjohës realisht për këtë nxënësve tan. Por matura jon ka përveç emocionit që të lidh me moshën, ka shumë ndryshime nga matura e këtyre maturantëve tanë të tanishëm dhe përgjithsisht ne kemi qenë
edhe pak, pak... më lidhur më me njëri tjetrin apo ndonjë. Nuk e di, sepse nuk isha përgatitur të ma bëje këtë pyetje, okay. Dhe më kapën me fasi, por ne kemi qenë në një grup më i vogël, në fakt. Dhe realisht sot për shembull që flasim, pothuajse kemi humbur lidhjet me njëri tjetrin. E tmeshme. Ndërsa maturantët e tanishëm unë i shoh edhe shumë të lidhur me njëri tjetrin. Pse? Dhe ndoshta janë, ndoshta janë. Stigma është sikur këta janë më social në fakt. Jo, nuk është e vërtetë. Është kundërta. Nuk është e vërtetë. Siç na surprizuan protestat e studentëve që gjithë mendonin që studentët ishin më pak të artikuluar se çdo brez tjetër, por në fakt pam kishin gjithë shumë të artikuluar. Është e vërtetë. Kudo ku shkonte mikrofoni, gjenin gjithmonë një tërë të artikuluar, qen ka një stigmë e gabuar edhe kjo se i takon këtij brez. Ju garantoj që është e gabuar. Dakor, të ndërkohë do kemi tani në një lidhje telefonike miq të dashur një ekspert arsimit si zoti Ndriçim Mehmeti, nuk e di regjia ma konfirmon ose e kemi. Po, mirëmëngjes, ju dëgjoj. Mirëmëngjes, zoti Mehmeti, një pyetje kështu nga një këndvështrim i përgjithshëm, se sigurisht po flasim për eksperiencën individuale, zysh nëse doni ta dëgjoni zoti Mehmeti, mund të vendosni kufjet, po flasim për eksperiencën individuale të Gjimnazit Partizani, por do doja një këndvështrim përgjithshëm nga ana juaj, si ju duken juve këtë vit provimet e maturës, administrimi i gjithë procesit në shkallë vendi dhe vendimet e marra normalisht nga institucionet përkatëse. Po, unë ndoqa me vëmendje bisedën tuaj, dhe përpara se të flas do mjer një pak minuta, pak sekonda përpara se të flas për çështje teknikalitetit. Okej. Okay. Ne dëgjuam që do të bësha me drejt saqë që në vitin e parë maturantët ishin njohur që kishin provime me zgjedhje, kishin në zgjodhje një lëndë, por problemi është që maturantët nuk është se bën zgjedhjen e vet. Në fund ata e kanë që zgjedhjet i bën VKM-ja. Çi do thot, se maturantët u nisën për të bërë dy provime me zgjedhje dhe u doli një provime me zgjedhje, unë isëm për të bërë provime me zgjedhje dhe cilat kishin kaq pyetje, po pasaj dorë në aq pyetje, unë isëm për të shkua në shkollë të lartë, por tani një muaj për para dhe nuk e shqetson asë këmë këtë, pra nuk është diskutuar asë qëkumi, se si ka mundësi që një muaj para, kërë ministri vendos me VKM një mesatare dhe u thot në fund të lojës, tani këto janë rregullat e lojës. Dhe këtë se merë për si për njeri. Që më interesojnë mua, a zbatua regulorja e maturës, a kishte ka shpytje tesi, a kishte a shpytje tesi. Ajo që me intereson më shumë mua dhe gjithë të tjerve, ja regullat e lojës. Shikoni me vëmëndje dhe dhe të esha mund të ma konfirmoj. Të më thotë kur janë zhvillua në këto data provimet. Asë njerë. Matura fillon në datën 31 dhe mbaron dhe maksimumi në datën 20. Por tani kanë ndryshuar. Është data 4-24. Pse? Sepse ne maturantë nga duhet. Sepse këta maturantë në nga duhet se keri zgjedhje lokale. Dhe për dhe sa kemi zgjedhje lokale, çfarë do bëjmë ne pa këta maturantë? Atëherë na duhen shumë këta maturantë. Pra këtu duhet. Lere rregullore, nëse rregulloria një herë zbatohet, shtatë herë nuk zbatohet. Ne po flasim për Tiranën, po vaj me dhe se zhëndot në vëndet të tjera. Dhe me të drejtë, në njëherë maturantë në Tiranës janë të irituar për faktin që ne bëjmë një provim të sakt, diku tjetër që dohet, dhe ne nuk dim masës qa që dohet. Nuk është hetim administrativ, çështja se është kopjuar. Këtu është dhunuar e drejta e maturantit për të qenë i barabart në një gradë. Që më duhet mua hetimi administrativ, ja ikën 5 mësus. Ja ikën dhe 10 apo 15 mësus. A mund të më thonë njëri mua 20, 30, 20, 100, 150 maturante, u kthehet më e drejta e tyre? A e dini ju, Flavio, se sa maturant ka niku na viti 2016 dhe në viti 2018, si pas shifrave zyrtare? A e dini? 23.000 maturant ka niku një ashtetit. Me kupte. A në thotë gjënë e kjo? Dhe gati 11.000 janë tani për të iku. A shqetëson njëri kjo? Absolutisht asnjë. Absolutisht asnjë. Çështja është detektori, a punon, a s'punon. Zhurmusit e pranojnë vetë që në të qerek nuk punojnë. Zhurmusit e vendosin që nga viti 2012. Më kujtojtë shumë, njëse si një shbërë kjo punë. Atere u talën, i mbajtën këta zhurmus, u talën që nga duen zhurmusit. Ani i mbajtës karënësi. Nuk po i hymë sa ideje. A funksionojnë? Jo. Në shumitën e raseve nuk funksionojnë. O i kinë dritat, nga dimisht atë ditë qyteti është pa drita, apo ajo zonë është pa drita, ose i ullin vetë. E kuptoj. Dhe bëhet qef në kopim. Tash, nuk është e ka dalë, do më thëmë provimi ka dalë hapur, dhe ne nuk kemi pa dhe në mësot një hetim administrativ, asë një hetim nuk është bërë, dhe asë ka për të bërë asia. Dakord, dakord. Falenderit për këndvështrimin tuaj, zoti Mehmeti. Ju falenderoj unë për mundësi që më dha të rinë në linja po të largohem? Urdhëroj edhe një? Mund të rinë në linja po të largohem?
Jo, mund të largohen, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Mirë, ju uroj gjithë të mirë, dhe punë të mbarë, ditë të mbarë. Dhe sigurisht Ndryqimi Meti është një nga ata personat e zëshëm ndaj çështjeve të arsimit në Shqipëri, sigurisht nga ai fillor deri te arsimi i lartë. Juve si ju duken nga këndvështrimi juaj personal i administrimit të Partizanit? Problematika e ngritur nga zoti Mehmeti. Qëndron, s'qëndron, mund fakt, mund të par... doja që të hyjë në debat sepse jo, nuk debat, isha shumë, se ç'është se debati. Nuk e dëgjoja mirë. Nuk është debati se ai e ka përgjithsisht me ministrin diskutimin. Po, por nuk arrita ta dëgjoja mirë dhe kështu që nuk do doja të hyja në këtë lloj diskutimi. E kuptoj. Por ajo çfarë është e rëndësishme është përfundimi. Okay. Dhe në fund përballja e maturantëve me zgjedhjet për në universitet, dhe sigurisht, diçka e vogël që dëgjova ishte ikja e maturantëve. Sigurisht kjo është një dëshirë përgjithsisht e gjithë të rinjve, që nuk ka të bëjë shumë me pritshmëritë e tyre në vendin e tyre. Bota sot është e hapur, është një tendencë përgjithsisht në gjithë vendet e botës që të provojnë të studiojnë në universitetet huaja, sidomos në vendet e vogla. E kemi pasur nga hera këtë dëshirën për shkollën jashtë. Sigurisht, dëshirën kam patur edhe unë. Dikur, realisht në çdo brez që ne kemi, unë kam gjera fërstisht 20 breza maturantës. 20 breza? Dhe gjithmonë ka qënë kjo dëshirë, këto e garantojë. Dhe pyetja e para fundit nga këto 20 matura, cila është matura që ju do e mbani mend? Në fakt matura që unë do mbaj mend është matura ime e parë në gjimnazin Partizani, i përshëndes gjithë, është matura 2007. 2007? Po, nëke? Sepse e vetmja gjë që po them, që më lidh me këtë lloj ndjesie është fakti që ka qenë matura ime e parë. E kuptoj. Pyetja e fundit, a do i bindim të gjithë maturantët dhe gjimnazistët e tjerë të Partizanit që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit, zonja Mustafa? Po sigurisht, po sigurisht. Di. Realisht të gjithë të rinjt, unë shoh që janë duke e mbështetur dhe duke dëgjuar gjithmonë e më shpeshin TV-n, për shkak të faktit, për shkak të faktit që ka shumë pak lajme dhe shumë muzikë. Po, madje një nga arsyet është dhe Fatma. Në fakt, ka shumë qejf atë Fatma, shumë qejf, është shumë e mirë. Faleminderit, faleminderit shumë zonja Mustafa, ju uroj gjithë mirat edhe maturë të mbarë edhe për këtë vit. Do ju përcjellim tani me ndërimet e rastit edhe publiku do ndjeki pak reklamë, do rikthehemi më sekonda, kemi ende të ftuar, ende të ftuar. Qëndroni me ne.